Bileta 700 lek, sa të mund bashki Tiranës, është totalisht e pa negocueshme. Ky ishte premtimi që bëri kryetari bashkisë Tiranës Erjon Veliaj pas kërkesës së kompanive të transportit urban për rritjen e çmimit të biletës dhe aboneve. Por Veliaj nuk I rezistoi dot presionit të drejtuesve të kompanive të transportit urban. Për të shmangur kundërshtimin e qytetarve, kryetari bashkisë gjeti ditët e fundvitit për të miratuar vendimin për rritjen e çmimit të biletës dhe aboneve në munges të plot të transparencës me qytetarët. Në vendimin e bashkisë të Tiranës, bileta një udhëtimshe nga 30 lek bë 40 lek të reja, aboneja për një linjë nga 900 lek bë 1200 lek të reja, aboneja e përgjithshme nga 1200 bë 1600 lek të reja, ndërsa mbetet e pandryshuar vetëm aboneja për studentët. Një shkurt I këtij viti shënoi zbatimin e vendimit të bashkisë të Tiranës. Për këtë arsye, qytetarët dhe aktivistë shoqërisë civile protestojnë kundër rritjes së çmimit të biletës dhe aboneve të transportit publik. Ata cilësojnë këtë vendim si aktin e radhës korruptiv të bashkisë ndaj qytetarëve të Tiranës. Sipas tyre, pas këtij vendimi fshihen interesat ekonomike të kompanive të transportit. Ne këtu jemi kundër vendimeve që ata ndërmarrin në fshatësi për interesa private, për interesa të në rastin konkret të pronarëve të autobusëve. Çmimi është ngritur komplet për kapriçot e privatëve dhe për shkak modelit ekonomik se si funksionon. Modeli ekonomik si funksionon bashkia është model koncesionimi. Të merri më I madh është ky model që është model jo demokratik, është model që po shkatron qytetin komplet. Jan interesa të mëdha ekonomike. Biznese të cilat realisht janë ato që paralelisht duke financuar fushatat mund të veprojnë edhe duke ushtruar presion për vendime të ndryshme. Përse, për çfarë arsye qeveria nuk vendos që për të stimuluar transportin publik, pse jo, po them unë, tani po flas në anën e kompanive, le të ulë vlerën e akcizave paralelisht me kërkimin e standardeve të reja. Kategoria që preket më shumë nga rritja e çmimit të biletës dhe aboneve janë të moshuarit. Kjo vjen edhe në një kohë kur politikat sociale ndaj kësaj kategorie janë në nivele mjaft të ulta. Rritja e biletës nga 300 në 400 për mua është një abuzim. Për abonetorit nga 1200 në 1600, kjo prapë është një abuzim, kjo I bjen kur I popullit. Kam vënë linjat e autobuse të përgjithshme Tiranë, në Re, Kombinat, Kino Studio, etj. Kuptoni, vetë për të bler ato nuk ka. Po pse është bërë kjo? Kjo është bërë me qëllim që këta pronarët I heqin këto linja edhe të bënd përgjishin për të pasur sa më te profitim. Këtë dy pensionist jemi, unë dhe gruaja, djalin e kam shkollë, ku të përbaloj. Qytetarët, aktivistët dhe shoqëritë civile paraqesin kërkesat konkrete ndaj bashkisë të Tiranës, duke kërkuar në veçanti reduktimin e çmimit të biletës dhe aboneve. Ata theksojnë se intensifikimi I protestave është instrumenti kryesor që bashkia të kthejë mbrapsht vendimet e saj arbitrare. Të anulohet rritja e çmimit të biletës dhe aboneve, të bëhet falas për gjithë njerëzit në nevojë akute, duke u shtuar përfituesve aktual dhe studentët, të papunët, të punësuarit me pagë minimale dhe anëtarët e familjeve që marrin ndihmë ekonomike. Të përmirësohet cilësia e shërbimit, veçanërisht në numër pasagerësh për autobus dhe shpejtësia e transportit. Protesta është vathpaqje të kthehet vendimi për çmimin e biletës që të shkojë në masën që ishte. Këto dy janë panegocueshme. Në protesta ne jemi këtu, kemi dalë për këtë punë. Neve nuk na pyeti njerëj, tani kemi ardhur të themi zërin ton. Jemi në një situatë vërtet kaotike, por duhet të reagojmë, pavarësisht se realiteti ynë duket kaq I mbyllur dhe kaq I klaposur nga interesat politike klanore të momentit. Sa më shumë ushtrojmë presion, aq më shumë mundësi kemi që ta ndryshojmë këtë vendim që është marrë. Rreth 150.000 udhëtar përdorin çdo ditë transportin publik. Nëse bashkia do të vijojë të qëndrojë vendimit të saj, atëherë kjo do të kushtojë qytetarëve të Tiranës 15.000 dollar më shumë në ditë dhe 5.5 milion dollar më shumë në vit. Në një kohë, kur kushtet e transportit publik lënë për të dëshiruar.